Mashallah, këtu që 15 vjet dhe me këtu. Ja. Po. I djalë që bahu emrin e kam, a më ne ba? Mirë shtilja, keni me ko për një orë, se 15 Hajde vjetë shu, së dhejës. hajde, kena me të më video. Hajde për jo, unë u bo që këtë që ke hellosh me mëre mu me se pa copa. E provojmë? Provoj. Allah. Edhe një herë. Gazë më se jep shumë një herë edhe ki cokër. Kështu që të e kena pejan. Edhe respekt për ta, në ka pru me pije, në ka pru me gjithçka gjona të mira, në ka respektu, e. Ju rritë nera, e faleminderit shumë. Të respektum gjithmonë. A je kënaqur i nderuar? Shumë, shumë. Allah. Faleminderit. Allah, respekt, Njeri me Allah. me zemër të madhe, njeri pozitivitet, që ka, që ky është më burr. Faleminderit. Na ka myt në muhabet, Zoti ta dhashtë e ja pashojnë e gëzosh. Bashkë inshallah, bashkë. A të dhezi herë qohem, të shohin ndjekse se vëmë këna udhë të ka dhezi. Veç, e, Hajde. veç me. Bravo, e gëzosh pe janë. Gëzimit gjithë, e të jum shinduar. Faleminderit. Shumë faleminderit sot vite. E gëzosh, ciao, ciao.